dote bëta s'ku vebinim. Muhammed më fa u lodo, ta soni min pëtër du t'vi. Qenë zite e u lodo, hot me ishon më në të zoni. Dik heve me von ka u dono, besa vëgjare bëzone. Min desturi khula u dono, esti khola riskem. Dy gjish berge vi desturi, au rrushe qunsh berte. Thot ne bërin desturi, i di nobi zhën destit. E dit në von destodo, helim e zgele kish kestim. Viri di destodo, helim ta rundik në rejten. Bumin vijo bëhse qëri borki, hishto bërinit më të sohën u tuk qëri borki. Dite mir nomin bu, mi qen khu me gjith kir bude. Bu me jor jek di gel të do, nëso khu me qit kir bude. Mi të vijo khu shob dhe me te, u shnofu dhe më havrëkjente. Min pe kull kir të arom, ke mush të tir kem të vrëkjente. Të shimonim ku Afrike, min khërbëri u pivo nuke. Gjer dhe wasof bikem, bin qiru ku qivo nuke. Khu në abin të zrin të da, të jo khu shbi dhe bëri. Në ditën të bi.